Përshëndetje, zoti Guri. Përshëndetje nga Athena. Atëre, nëse mund na jepni një informacion të sakt referuar gjithmonë qeverisë greke mbi mundësinë që qytetarët shqiptar të kalojnë kufirin të shkojnë në Greqi. Do mundohen për cilë informacion, por nuk e di se sa i sakt, sepse kemi ndryshime të një pasqenshme të vazhdueshme brenda 3 ditëve të fundit kemi dy ndryshime të mëdha. Ndërkohë që u njoftua dhe pati një akt normativ ligjor për hapjen e ta themi të shtetit apo të kufive me shtetin shqiptar, me përjashtim të një kategorie njerëzish, dje kemi një vendim tjetër, një akt normativ i cili e ndalon pra fuqizon vendimin e parë dhe lënë në fuqi vendimet që ishin në fuqi deri më sot duke e shtyr mbylljen e kufirit deri në datën 15 korrik. Kjo do të thotë vazhdon akoma dhe për 2 javë mundimi i madh i shtetëve shqiptarë që duhet të jetojnë nga Greqia për në Shqipëri me një interar goxha të mundimshëm që vlen ta citojmë ta theksojmë, i cili nuk është organizuar, është në mënyrë individuale, gjithë secili i drejtohet një zyre turistike, ajo më pas i dërgon diku tek ta themi tek stacioni qendrore të buzove Intercity në Athinë, nga aty utojnë për një anin, nga Janina në Kakavi dhe kalon në këmbë koferin shqiptar dhe në tokën shqiptare i pret një autobus i cili i drejton për në destinacion. Ndërkohë, po, zoti Guri, që ta kuptojmë, pra nga data deri në 15 korrik nuk është i hapur, kufiri. Deri në datën 15 korrik, kufiri vazhdon të jetë i hapur siç ka qenë deri më sot. Por cilat vetëm ta specifikojmë qartë për cilat kategori lejohet dhe për cilat nuk lejohet. Shtetasit shqiptar që kanë fituar shtetësinë greke apo shtetasi grek për homogjenët që disponojnë kartën e homogjenit, për shqiptarët të cilët janë të ligshëm dhe me licencë të fatgjatë në Greqi dhe për shqiptarët që disponojnë vërtetimet blu, por janë të detyruar që në kthim, pra në hyrje në Greqi, duhet të kenë me duhet mos me vete ose kontratën e banesës ose në fotokopje ose deklaratën fiskale të vitit të kaluar. Ndërkaq, nuk lejohet për ata shtetas të cilët zotrojnë vetëm një pasaport biometrike, për shembull duan të kalojnë pushimet në shtetin fqinj, nuk është e mundur. Absolutisht. Jo vetëm për ata, por edhe për shtetas që disponojnë një vërtetim të bardhë, që jetojnë në Greqi, ata nuk janë të mundur dhe shumë kategori të tjera bashkëtetarësh. Kjo vlen edhe për fluturimet? Për të gjitha ta themi kontaktet ndërshtetërore me tokë, ajër dhe me det. Ky është një, le të themi, një urdhër i përkohshëm dhe përse cilat janë kriteret që ka vendosur qeveria greke? Pyetja është më vonë, përgjigjja është pak sa, si themi, do mundohem ta shpjegoj sepse ka një përplasje, ta themi me terma të thjeshtë, qoftë kabinet qeveria apo në Greqi, ku një palë është pro hapjes kufirit, pasi shqiptarët janë turistët më të preferuar në Greqi, ku vetëm 2 vitet e fundit kemi një rritje drastike të ardhurave të shqiptarëve, vjet janë mbi 1.200.000 shqiptarë sipas statistikave të Institutit të Bizneseve të Turizmit në Greqi, me të ardhurat mbi 280 milion euro. Pra janë turistët më të preferuar. Ndërkohë, pala tjetër duke marrë parasysh rritjen e rasteve me COVID-19 në Shqipëri, me protagonist themi kryetarin e prefekturës e Pirit, i cili këmbgulli për mos hapjen e kufive, gjë e cila u adoptua nga ministri i kujdesit qytetarit zoti Hartalias dhe u mor ky vendim që të shtyhet deri në 15 korrik. Kështu që është gjithçka do të varet më pas nga situata në Shqipëri për një vendim tjetër për hapjen e kufive. Besoj se po dhe duhet patur të parasysh që edhe Evropa ndonjë direktiv, por sa këto i kushte, pra e lanë në vullnet të lije të gjithë do shtetë të vendosin. Ndërko që ishte okej për hapjen e kufive të shtetave antarë të saj, por nuk specifikoj dhe nuk vendose kushte se cilët shtetar duhet të hynë në Greqi. Ndërko Greqia lançoi, pra njoftoi hapjen e kufive me Shqipëri, pa pritur për arsye të reagimeve të një pjese të themi të faktorit qoftë në përbashki apo në prefektur, kryesisht në Greqinë e Veriut, u detyrua që të shtyjë me 2 javë akoma më tepër hapjen e kufirit. Kuptoj. Ju falenderoj zoti Guri për intervistën, për sqarimet që na dhatë, por ndoni të shtoni diçka?
Po, do të thënë diçka, është shumë i mundimshëm transporti i shteteve shqiptare që jetojnë nga Greqia për në Shqipëri, dhe anasjetës. Pra udhëtimi bëhet në mënyrë individuale, ka reagime nga zyrat turistike apo ta themi nga operatorët që janë të kontaktit me linjet interurbane Shqipëri-Greqi dhe anasjetës, kanë ardhur në kontakt me palën greke, por ende nuk ka një zgjidhje, ndërkohë që reagimet vazhdojnë dhe kjo ndikon tek qytetarët shqiptar, apo themi qytetarët shqiptar, të cilët detyrohen të paguajnë 70 euro për hyrje në Shqipëri dhe anasjetës 70 euro. Pra kemi koste të lartë, ndërkohë që përpara ishte 50 euro vajtje arte, kemi një tërheqësim të kostos udhëtimit. Dhe kjo është shumë dhe rëndon me qytetarët. E kuptoj. Ju falenderojmë shumë për sqarimet, zoti Guri, lidhur me udhëtimin drejt shtetit fqinë Greqisë.